Duhet të peshoj më tepër se 5 ton. U shkëput nga mali dhe ra në mes të rrugës. Rreth orës 10 të paraditës së hënë, fati deshi që atë moment të mos kishte lëvizje makinash. Kjo situatë u krijua në autostradën e kombit, në segmentin Fush Dukagjin Kukës. Për 2 orë policia e qarkullimit bëri bllokimin e një korsie duke mos lejuar qarkullimin. Pas rivlerësimit të situatës dhe marrjes së garancisë për mungesë rreziku në autostradë, rruga u rihap, por ky shkëmb vazhdon të jetë aty. Largimi i tij mund të bëhet vetëm me shpërthim ndaj punonjësit e mirëmbajtjes, presin kohën e duhur për të vendosur tritolin. Me fillimin e rreshjeve në këto ditë të para të vjeshtës, u krijuan jo pak probleme përgjatë segmentit Rëshën Kalimash Kukës. Skarpatat po humbasin gradualisht sigurinë e tyre, duke u bërë të paqëndrueshme, e nxitur edhe shkarje masive. Vetëm një javë më parë, qindra metër kub inertësh e gurësh rrëshqiten në afërsi të Repsit, duke shkaktuar bllokim të autostradës.